Simptomat më të hershme të tensionit të lartë të gjakut. Tensioni i lartë i gjakut zakonisht nuk shfaq simptoma dhe njerëzit kryesisht nuk shkojnë tek mjeku për t'u kontrolluar. Megjithatë, ekzistojnë disa simptoma të cilat mund të jenë tregues të hipertensionit, ndonse vështirë mund të dallohen, sepse fjala është për dukuritë shumë të shpeshta. Njëra ndër simptomat më të shpeshta është dhimbja e kokës. Pra, nëse keni dhimbje koke të tmerrshme dhe të papërballueshme, do të duhej që menjëherë të shkoni tek mjeku. Tensioni i lartë i gjakut mund të shkaktojë gjakderdhje nga hunda. Rreth 17% e njerëzve të cilët kanë probleme me gjakderdhje nga hunda kanë tension të lartë të gjakut. Gjithashtu, nëse vazhdimisht jeni të lodhur, por që keni gjumë të rregullt, kjo është edhe njëra ndër simptomat që me siguri keni probleme me tension e lartë të gjakut. Njerëzit të cilët kanë probleme me tensionin e lartë të gjakut mund të kenë probleme edhe me të parit. Me rritjen e tensionit, shikimi bëhet më i turbullt. Madje mund edhe sy të rjedhin gjak kur ndodh ngritja e tensionit, sepse kjo çon në pëlcitjen e kapilarve. Shenja më e qartë të ngritjes së tensionit të gjakut është dhimbja në gjoks dhe rrahjet e shpejta të zemrës. Kurdo që ndodh ngritja e tensionit të gjakut, mund të shfaqen dhëmbje të ashpra dhe të topitura në pjesën e gjoksit. Nëse vëreni cilindon nga këto simptoma, menjëherë mund të shkoni tek mjeku.